Mekan kanë erëshëm thoqë që ka qenë. Kujtuaj më konë kështu, si njeri humor, dhe pëse u konë i vogër erëshëm thoqë, u konë që kja rruga që tu ka qenë për poja gjithë katonë dhe për më allë për më shku në shkullë, trup që kja ka qenë. E kujtaj në herë vike, një dimen, edhe që kishë po një thlonë, kështu të shkullë, në përbua e kishë mojnë një pas tuftë, që ne kemi mytë në zonë e keshke, që jithë mi i vogër e konë, e shmu shbërë dhe këtu, e asë eshtë të në takoj, që ka thasë mujë, të hamin në zonë, pa thashe, e ka këtë thashe, më sënë në zonë, valoj, tha, i ka, tha, pa umrëva për smujë, tha, se unë hasë po, ta kemi, e u konë, edhe një humorist të i mirë, u konë, u konë, thashe, më thashe, është një njëri që na jem krenoj, broja më spori, edhe po thamë edhe Drenica, edhe Kosova, do të më konë se tash ka në familjet modhe, ka një familjet nështë që një moshkull nuk e dënë si tjetë mashkull, e dënë një ma shumë, mi po kjo konë i dashtën për gjithë njëri, o shkonë një temi i rallë për i trima, si ashtë thoshe, ashtë thoshe më tutë nuk ka ditë ashtë në zëndë, është në skeneraj ku ka një shtafetë e titës, ka qenë kjo në shtafetë një matrinë, është e dinish, ka ku enë. Edhe ka në emë për skeneraj, kjo si në zonë se që ka pjeni, këto i ka morë, ja ka thuj fotografinë e titës, dhe natë ku ka qenë si një urej që i panvasisht i sërve apo i një populli që ishte kundër i shqiptarëve gjithë. Natë ku ku një idealist edhe sot edhe gjithë do tjetë që Hashim tha që është një yll i shkelqyshëm mos për popullin shqiptar. Hashim tha që ka qenë një luftëtar i mirë dhe besuaj në pafajsinë e tij që do të lirohet një ditë, komplet me krejt e uçekes. Kjo po dihet se çdo një shqiptar që logjik ka në pak edhe një që e ka vëmendjen e kthjellët, duhet më di që Hashim tha që nuk është i barabart me Miloševićin më gjykuar. Hashim thoa që asë nuk ka bo krima, ka dreveseli, asë panvarësisht, ushtria si më thoa ka qenë një ushtria poste, e kanë bëjt venin e vetë, na kena pos humbjen, vëvajnë, zhduken, 2-13.000 vetë, do të që ne në kanë vëva ta, jo, Hashim thoa që e tjetë, se ka pos edhe dezinformata, të tëri dezinformata, kanë mor njerë, tash peshonë, besonë njerë që shkujnë, dektirojnë, hoga, ta nuk e kanë ditë, se shka vje mas 20 vjetë, Ndo shta që këna tash me thonë ti, e ka modi kush ka manipulu, më të qëj 5.000 euro ma unë një intervjis, nuk o ku gjëgjë, në lidhe me ushtrisht, dhe më thonë, tash që shu Hashimja, Kadrija i tjetëri, edhe tash ato kanë pushu ato historia, tash i ka kua o lekësi, e thaj, dhe se i ke mord të shemë 20.000 euro, tash dekterata që ma ke dhona, po ku pëtanë, dekterata kanë mund jashtë për me bon letra jashtë, ta sigurujmë na, ka, Gjithë dëshmitarë për punë, nësë për punë temë që në shqiptarë i manipulu, nësë dëshmi e rejshme ndaj ashtë imtoqit dhe krejve të qekjes.